Dakor. Pra, fakti dhe mënyrat pa shkelur, se nuk është shkelur asnjë lloj, dhe ofendimi që më thua Renisi bie që jemi pak hipokrit, sepse materialet më të klikuara në Shqipëri dhe jo vetëm kudo ku ndodhet shqiptaria janë këto materiale që përfaqësojnë këto gjëra. Dhe ne të dy që bëjmë le të themi muzikë, nuk po ta quajmë më artistike sepse nuk mund të gjykojnë dot asnjë material. Ne jemi njerëz më pak të klikuar. Kjo tregon pasaj që popullata masive ka le të themi këto shije, se cila popullat kanë një akord Renis. Ne flasim në një tonalitet caktuar, ne ulërasim në Shqipëri. I në Kosovë janë dominori, e vërë janë dërë, dhe logikisht edhe muzika, dhe tonalitet, një format e veta se si ti do të kosh një popullat. Qëllimi që mund të ketë opozita, në përmjet muzikës, është tjetër me atë që kanë ata në pushtet. Unë në rasin konkret mendoj që qëllimet ka qenë ju të dyve si artista, më shumë i keni dhënë hijen artistike se sa më shumë se opozitat e ju. Unë nuk e kam farë, nuk parajgjykoj faktin që ata kanë nxjerrë një këngë gëzueshme që kërcejnë njerëzit. Po çfarë? Po pse është ofendim për popullatën ajo kur gjithësitarët? Po pse është ofendim? Pse është ofendim? Ta shpjegojmë. Po ja t'ja marroj se s'pomlen ta marroj. Unë se kam. Sepse këto nuk flitet. Po them pse qeveria nuk nxori këngë protesti, këngë zymt etj. Shumë mirë që ka nxjerrë këngë për të kërcy, për domethënë me tregu atë që ne jemi shumë mirë dhe të këngë të harreshme, po them. Problemi është që teksti që ajo këngë ka brenda nuk po hyqë ritmin. Teksti që ajo këngë ka brenda është një jargon i cili është i rrugës. Edhe nuk është e hijshme që për një këngë fushatë të ketë atë lloj jargoni. Ktu jam unë.